Dhoma Amerikane e Tregëtisë kërkon shtyrjen e afatit të konsultimeve për paketën e re fiskale. Sipas një shkrese të kryetarit të Komisionit të Ekonomisë Eduard Shalsi dhe ministres Delina Ibrahimaj, presidenti Dhomës Amerikane Enio Jaço thot se është njoftuar për paketën fiskale, pasi ajo ka kaluar në Këshillin e Ministrave dhe koha që u është lënë në dispozicion ka qenë e pamjaftueshme. Jaço ka kritikuar qeverinë për shkeljet e përsëritura në procesin e konsultimit publik. Komuniteti biznesit ka shprehur shqetësimin e vazhdueshëm mbi ndryshimet e shpeshta mbi paketën fiskale dhe tatimet, si dhe në përshtatje me praktikat më të mira botërore. Zyrtar të lartë, duke përfshirë ministrin e financave, kryeministrin e të tjerë, janë angazhuar publikisht për ndryshime më pak frekuente të ligjit, njëherë në çdo 4 vjeçar. Por rrjedhoi, ky projekt ligj bie ndesh me angazhimet publike e qeveritare, pritshmëritë dhe planifikimet financiare të komunitetit të biznesit dhe dëmton klimën e besimit reciprok me sektorit publik dhe ati privat mbi angazhimet politike. Ai rekomandon hartimin e një ligji të ri për tatimet mbi të ardhurat që të harmonizohet me standardet ndërkombëtare. Sipas Dhomës Amerikane, ky projekt ligj dëmton klimën e besimit me sektorit publik dhe ati privat mbi angazhimet publike, ndërkohë për skemën e propozuar për tatimin mbi të ardhurat personale, Dhoma pretendon se është e paqartë, krijon vështirësi në llogaritje dhe prodhon evazion. Ky grupim i sipërmarrësve vlerëson se ligji i ri për tatimet ka qenë kërkesë dhe komunitetit ndërkombëtar të biznesit dhe do të ndikonte në uljen e informalitetit dhe investimet e huaja direkta.